për shëndetje të dashur në zënës. Sot, në lëndën e gjusë shqipe të klasës e tretë, të të zhvillojmë së bashku njësin mësimore zgjidhe shokon. Në vazhdem do të paraces disa shpend. Dhe ju do të më tregoni se si janë emrat e këtyre shpendëve. Një të ashojnë figurën e parë. Si quetë kështë i madhë? Kjo është qiponja, po shpendi tjetër shumë gjërësh. Kjo është papagalli. Një shpend tjetër, i bukur dhe i bardh, është pëllumbi. Ja dhe një tjetër. Emri ti është huti. Po kjo shpendi vogëli lezeqëm, si quet? Kjo është bilbili. Dhe shpendi i fundit, një shpend i zi dhe duket pak i frekshëm. Si është emri i këti shpendi? Kjo shpend është korbi. Po nga të gjithë këta shpend që kemi paracitur, cili me ndoni që ka zërin më të bukurin e më të ëmblin. Po pra, Shpëndi me zërin e bukure të ëmbël është bilbili. Po nga shpëndet që kemi paracitur, cili ka zërin më pak të bukur dhe pak sa acarues? Për kë bëhet fjalë? Bëhet fjalë për korbin. Tani, juftoj që të hapni librin e gjus Shqipe në poqën 22, Besoj që tashmë e keni hapur librin dhe e keni pran vetës. Letë shikojmë figurat që po paraqes. Këtu po shohim një bilbil të vogël i cili po qëndron në degën e një peme. Pran bilbilit vjen një karp. Juftoj që ta ledzojmë tekstin së bashku dhe leta shohim bisedën që zhvillohet mes këtyre dy shpendëve. Një det, një bilbili vogël që ndrojit të qlodhej në degën e një peme. Aty pran, dëgjoj një zë të qëdeqen që bënte. Kër, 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 kër. Cili jetë, pyeti bilbili i vogël. Unë jam korbe. Me cili ngrindesh ashto, pyeti pra bilbili i vogël. Unë nuk po grindem, por po këndoj, unë borë korbe. A do të ta mësoj edhe ty këngën time të bukur? Kër, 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 bënte korbe, kër, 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 nisi të bënte edhe bilbili i vogël. Në mbrëmje, kër u këthuje në shtëpe, babaj dhe nëna dëgjuan bilbilin në e vogël që nisi të këndon të një këngë të qëdeqme. Gjith zashtu tremban, hapën krahët dhe fluturuan largë që është kjo këngë e tuar, thanë ata. është kënga e korbit, a ima ma mësoj, ta bilbili vogl, i vogël i turpëruar. Babaj dhe nëna e morën pran dhe i thanë. Nuk e zgjedhur shok të mirë, shok që ditë të këndoj ëmbël. Ne kemi këngë tona të bukura, këngët e bilbilavë. Mësot i këndosh bukur ato, sa ashtu do të duan të gjithë zëqët. Bilbili vogël, i vogël hapi sqepen, byli sytë dhe drodhi zërin e ëmbël e të bukur, si që dredhin gjithë bilbilat. Degët e pëmës unë bushën me zëqë, lullet hapën fletët në gjyra në gjyra, le ndalën vrapin dhe mbajtën veshë. Sa bukur këndon bilbili, thoshin të gjithë. Në tekstin që sa po ledzuam, sigurisht kishim edhe ndonjë një fjallë të panjohur. Dhe të shikojmë së bashku fjallët e panjohura. Fjalla e pare panjohur është mburem. Laptërohem para të tjereve. Po kush mburej në këtë tekst? Po pra këtu mburej korbe. Fjalla tjetër është i shëmtuar, që dënë të thëtë jo i bukur dhe mbaj vesh, dhe gjoj me vëmendje. Por nga prala që ledzuam zënës të dashur, qëfar kemi kuptuar? Cili është mesajji i kësaj prale? Mesajji i pralës është kë. Zgjet një shok e shoqet të mira dhe mësoni gjërat të mira nga ata. Mosu shocironi me shok dhe shoqe që ju mësojnë të bëni veprime të gabuara. Falim nderit për vëmendjen zënës të dashur dhe miru pafshim deri në ore të ashme.